Rikthehemi të nderuar teleshikues, do të flasim për SPAK-un që thot që ka nisur hetim për 47 skema pastrimi parash. Pastrohen para në për apartamente, blihen biznese, automjete luksoze, automjete të blinduara, bizhuteri, flori, ora të markave të shtrenjta, por edhe kriptovalutat. Kam në lidhje me Skype zotin Eduard Gjokutaj, ekspert ekonomie. Zoti Gjokutaj, ju përshëndes dhe si ekspert ekonomie, si e shihni këtë raport SPAK-u? 47 skema për pastrim parash, thot. Tregon pikërisht atë që intensitetin i cili të paktën në tashmë e shikojmë me atë sy që neve e përmendim shpesh në ato analiza që bëjmë dhe në atë çfarë del si deduksioni çfarë ndodh në ekonomi dhe jo vetëm në ndërtim, po ndërtimi është kampioni i cili pastron më së shumti dhe natyrisht na jep të kuptojmë dimensionet deri diku të asaj se sa i rëndësishëm është ky moment për të ndikuar mbi të gjithë institucionet. Pasi është në kuadër të asaj që SPAK-u shpesh ka kërkuar dhe ka thënë që përpara se ne të veprojmë si institucion për të realizuar ato objektiva që ai kanë kuadër të antikorrupsionit, natyrisht janë auditet e brendshme të institucioneve, vetë institucionet, sidomos drejtoria parandalimi pastrim parash, e cila duket sikur ka humbur, edhe pse ndryshoi emërtimin u kthye në një agjenci, ka të bëjë me atë që eficienca e institucioneve në shumë raste që dalin zbuluar dhe jo vetëm pastrim parave tregon që nuk funksionojnë mbi ato baza që u jep tagri ligjor, por funksionojnë mbi baza të caktuara të cilat nuk përkojnë me atë që lidhet me interesin publik. Zoti Gjokutaj, tani ju jeni ekspert ekonomie, e njihni mirë shifrat dhe e njihni mirë tregun ekonomik. Kemi qenë së bashku shpesh herë për të folur mbi këtë. Kam një pyetje në këtë mes, për ta kuptuar dhe unë më qartë, për gjithashtu edhe publiku. Nëse unë kam një sasi parash X lek, 1 milion, 2 milion euro, diçka e atill, dhe blej 3, 4, 5, 7 apartamente, automjete luksoze apo bizhuteri. Nëse nis një hetim, mua këto pasuri më sekuestrohen sërish, sepse nuk është se unë i kam pastruar këto para, pasi unë nuk e kam të ligjshëm, ose më saktë nuk më gjehet burimi nga i kam fituar këto para. Çfarë do quajmë pastrim parash në këtë aspekt? Si pastrohen këto para? Flasim për miliarda, Berisha tha para pak kohë është 3, 4, 5 miliard që pastrohen. Ka biseda dhe debate në për studio të ndryshme, pastrohen miliona dhe miliona. Tani në këtë rastin po marr një rast hipotetik për shembull. E them se unë apo ju i keni këto para, blen një shtëpi, vjen policia thot ku i gjetë lekët, ta sekuestron, ti nuk është se i pastrove. Realisht, këto që kapen është njësoj si tregtia e drogës e cila gjeneron para pikërisht për të pastruar. Ato që kapen kuptohet që nuk arrin dot të finalizojnë deri në fund fshehjen e gjurmëve dhe ja ka rënë në gjurmë. Por ka shumë të tjera të cilat nga mosveprimi i institucioneve dhe nga ndërthurja e atyre kompetencave që ka secili, arrin të bëhen legale dhe nëse marrim sektorin e ndërtimit, ka 2 momente në cilin sektori i ndërtimit arrin të pastrohet para. Momenti i parë është momenti kur bëhet një proces ose një ndërtim i caktuar në të cilin pastrim parave është nëpërmjet pjesëmarrjes në këtë shoqëri ndërtimi, duke bler aksione të caktuara apo duke u futur në formën e huadhënësit nga jashtë. Dhe natyrisht, vigjilenca e institucioneve të cilat u përmenda më së pari, vetë inteligjenca financiare apo ish drejtorie parandalimit pastrim parave, organet tatimore të cilat marrin informacion në kohë reale mbi transaksionet mujore të secilit subjekt, pra shitjet dhe blerjet, si dhe inteligjenca që kanë vetë drejtoritë përkatëse të policive vendore të cilat ndërveprojnë, për të mos thënë këtu pastaj Banka e Shqipërisë, e cila nëpërmjet atyre çfarë merr informacion dhe jep e merr me këto që janë pika këmbimi, pra se para do kalojnë diku, ose do kalojnë nëpërmjet bankave, ose do kalojnë nëpërmjet pikave të këmbimit, natyrisht të gjitha së bashku, nëse ndërveprojnë në kohë reale, nuk arrin dot ta lejojnë të pastrohet paraja në atë formë dhe në ato dimensione. Natyrisht që para do pastrohen pasi kur kalojnë nëpërmjet bankave, informacioni nuk merret kohë reale. Pra, në procesin e ndërtimit realizohet pastrimi duke u bërë aksioner, duke u futur aksioner dhe duke këto para mos u verifikuar në kohë reale me kalimin e viteve, pasi ky nuk është një proces disa mujor, të paktën do mbi periudhë 1-2 vjeçare, natyrisht këto para quhen të ligjshme pasi gjenerohen nëpërmjet fitimeve të bilanceve dhe fillojnë rrimeren ato lloj të ardhurës që justifikojnë burimin.
Momenti i dytë është momenti kur kemi disa pasuri të patundshme të krijuara tashmë nga proceset ndërtimore dhe hyet direkt si blerës. Dhe kush janë dy raste pak të flagrante në Shqipëri? Ato që quhen investime të huaja direkte, që janë informacioni që jepet për sa investime hyn në Shqipëri. Në vitin 2024 rreth 24-25% e investimeve të huaja direkte vijnë pikërisht te pasuritë e paluajtshme, të cilat nuk është se janë të legalizuara në momentin që kanë hyrë në Shqipëri. Ato thjesht regjistrojnë që kanë vajtur të drejtim, por në pak raste ne shikojmë që përveç rasteve që përmendët që spaku ka hapur hetim, të shikojmë se sa është niveli i hetimeve që ka nisur vetë autoriteti përkatës, inteligjenca financiare, e cila merr informacion nga shoqëritë e ndërtimit dhe momentin që ato s'ia çojnë apo nga shitësit e pasurive. Momentin që ato s'ia çojnë, ajo detyrohet të komunikojë me ta për të dhënë informacion të detyrueshëm, pra duhet të qarkullojë informacioni. Por momentin që ta zon dikush e bën informacionin, por është i pjesëm, natyrisht që ajo duhet ndërlidhet pastaj me administratën tatimore dhe verifikojnë pikërisht atë që quhet ndiq paran. Duke ndjekur paran, sado të jenë ato hallkat e lëvizjeve se çfarë mund të pasuri paras kur bie pasuri e paluajtshme, tashmë ndron pronar her pas here me qëllimin që të mos ngelet te njëjti individ gjurmimi, po të shfrytëzojë dobësinë e shtetit i cili nuk e ndjek në kohë reale transaksionin dhe natyrisht që pas kaq kohësh çështjet siç ndodhe rëndom në Shqipëri harrohen. Pra pastrim parave ndodh pikërisht duke shfrytzuar dobësitë e mos funksionimit të shtetit dhe Kishte Rai 3, nuk e dija e pat përpara pak ditësh, kishte Rai 3 një rast faktikisht. Miliona euro, investitor italian, po i quajmë investitor derisa një vendim gjykate thot diçka tjetër, kishin sjell dhe investime sipas Rait mund kishin pastruar para. A jemi han pa porta, sepse ne ligjet i kemi të mira, do shkojmë Bashkimin Evropian, po i bëjmë sipas Bashkimit Evropian. Por në krahun tjetër, Banka Botërore thot në një raport që lexova para pak kohësh, 28 deri në 33% ekonomi informale. Akuzat janë, siç e thatë edhe ju faktikisht, miliona euro që pastrohen në pasuritë paluajtshme. Han pa porta është ky vend? Po, besoj që problemi është i thellë, nuk është problemi si është vendi, problemi është institucionet kur miratojnë dhe aprovojnë si strukturë, ato që janë pavarur, apo qoftë këto që varen nga qeveria, duhet të jenë njëherë me drejtues me integritet, të cilët kanë një pavarësi profesionale, se fillon që aty se si jepet drejtimi institucion. Në momentin që kemi një administratë thellësisht politike, pra ai patronazhimi, i cili duket vetvete si diçka e rëndom, por prish gjithë skemën funksionale të një shteti, dhe në momentin kur politika, duke qenë se jemi në prag të fushatës zgjedhore, nuk përmend asnjëherë përgjegjësitë e shtetit, pra të gjithë flasin për çoka buxhetore apo fiskale, por nuk thon kush e merr në dorëzim shtetin, çfarë do e marr, si do e marr dhe sa do bëj shtet. Pra, kjo gjë është harruar tashmë nga politika dhe është ajo që jep trajtën gjithë institucioneve dhe nëpërmjet mbrojtjeve të ndryshme apo emërimeve nepotike, pa meritokraci e shumë elemente të tjerë, natyrisht që humbet përgjegjësia dhe kthehet në mënyrë figurative dhe në një han pa porta. Momenti që institucionet do veprojnë në kohë reale, për Shqipërinë e vogël është shumë e mundur të identifikohen në kohë shumë të shpejt, duke mos harruar çfarë. Teknologjia tashmë e përshpejton në një kohë shumë më të madhe, pasi të mos harrojmë shteti ka burime të mjaftueshme për t'i përdorur në mënyrë të tillë që të kryqëzojë informacionet, qoftë për ata që hyjnë nëpërmjet kufirit dhe qarkullojnë para fizike, sa herë hyjnë, sa herë dalin dhe si përdoren këto informacione, s'kemi asnjë raport, qoftë nëpërmjet atyre që vinë nëpërmjet bankave, të mos harrojmë bankat gjithmonë janë në streha më e madhe e pastrimit parave, dhe nga ana tjetër se si pastaj të gjitha këto na ndikojnë jetën e përditshme dhe nuk merren masa. Dhe kush është ndikimi? Ndikimi është rënia e euros në të cilin asnjëherë nuk u dha shpjegimi zyrtar për të marrë përgjegjësinë shtetit, thotë po ka dhe pastrim paraje, nuk është mëkat ta pranosh këtë. Banka e Shqipërisë thotë që kemi shumë turistë, arsyetimi është që turistët sjellin shumë euro. Po mirë, shiko, ne kemi bërë analizat, shiko, bën Banka e Shqipërisë, bëjmë gjithë ato aritmetik janë për të qenë realist, por ajo që duhet thotë Banka e Shqipërisë dhe gjithë institucionet të marrin përgjegjësinë për atë që kanë dhe të thonë me zë të lartë e kujt është përgjegjësia, jo të fshihen në termat e ndryshëm, pasi vërtet turizmi bie, por me llogaritë që kemi bërë rënja drastike e euros në gjithë këto vite është përtej asaj që bien prurje turistët, përtej investimeve të huaja
për te remitancave, pasi kemi një rënje që e tejkalon këtë sasi. Dhe nga ana tjetër, nuk është përgjegjësia askujt përveç se qeverisë përgjegjësi institucioneve të saj të luftojë informalitetin që të mos na lërë në dyshime të arsyeshme. Pasi një ngushtim i informalitetit dhe një futje parash fizike në kanalet bankare, të mos harrojmë nismat që janë ndërmarrë, pra janë ndërmarrë nismat po marrë një më të fundit, që pensionistët nuk do u jepesin më parat e pensioneve nëpërmjet postave apo nëpërmjet parash fizike. Në fakt kjo s'ka funksionuar. Zoti Gjokutaj, dakord jam me këtë pikë, por për ta konkretizuar disi, për bashkuar tek këto termat e mëdhenj, inflacion, deflacion, zhvlerësim mbi çmime etj. Ky qytetari që po na ndjek në këto momente në Durrës, në Dibër apo në, le të themi, në Korçë, i cili është punëtor, punonjës si çdo kusht tjetër që mëngjes shkon punë, po sot po shek të emision. Si ndikon ky pastrim i parave, ky mbiçmimi i lekut, si ndikon tek xhepi i këtij qytetari? Domethënë, si shkon drejt për drejt tek xhepi? E kuptoj Bankën e Shqipërisë, pastrimin e parave, ndërtimin e një grattacieli etj. Këtë personalisht si e prek? Këtë qytetarin, këtë pensionistin, si e prek tek xhepi i tij? E para në atë që ndjen qytetari është pjesa e çmimeve të tilla që ai nuk i përballon dot më. Pra shkëputur realiteti i çmimeve të ndërtimeve për një qytetar i cili punon në Shqipëri, merr një pagë të tipit mesatare, pasi ai mund të hyjë në këtë pjesën e blerjeve dhe e shikon tashmë të pamundur që ai të jetë zotruesi një pasurie dhe të gëzojë pikërisht frytet e punës së tij. Së dyti ndihet në mungesën e konkurrencës në brenda bizneseve të cilët duke u ndjerë të kërcënuar nga parat e ardhura në mënyrë të tillë, natyrisht që rrisin çmimet në mënyrë edhe spekulative dhe ndihet e rritje kostove të jetesës e cila nuk vjen thjesht nga rritja e inflacionit apo rritje e çmimeve të importeve nga jashtë, por vjen edhe nga kjo pjesë që bizneset vetvete secili punon në mënyrë të tillë që të përfitojë çfarë të mundi. Së tjetra është pjesa që në momentin që parat informale hyn, fillojnë të mbeten dhe të vazhdojnë informale, pavarësisht se ato futen në bizneset ligjshme apo legalizojnë, të themi, një pjesë e madhe e tyre. Për arsyeën e tillë se ai që ka një qëndrim kriminal apo ka të ardhur të tilla që janë në kundërshtim me formalizimin, vazhdon të mbetet me sjelljen e tij i tillë dhe ekonomia informale nuk prodhon para për buxhetin, por prodhon para për ato rrjete, ato individ, ato grupe të cilët marrin paratë dhe në rastin më të mirë o i reinvestojnë këtu për të rritur pasurit, o për të fuqizuar grupet, ose në rastin më të keq transferojnë jashtë. Dhe çfarë ndodh? Informaliteti duke mos fuqizuar buxhetin e shtetit, natyrisht që shprehet në atë që jemi ngushtë dhe buxheti asnjëherë nuk arrin të përballojë kërkesat e shtresave në nevojë në aspektin e asaj çfarë kërkohet. Dhe nga ana tjetër, në momentin që kjo ekonomi deformohet, atëherë kjo e humbë rastin për të bërë një ekonomi e qëndrueshme dhe zhvilluar dhe lë shumë hapësira boshe për të manipuluar në përgjithësi pastaj të gjithë spektrin ekonomik dhe për të ndikuar edhe në politik, duke marrë vendime të tilla që shkojnë në interes të grupeve të caktuara, duke monopolizuar ekonominë. Te politika, pasi aty duket sikur grumbullohet gjithçka se aty është vendimarrja. Por këto ndjen qytetari, një direkt dhe një indirekt nëpërmjet buxhetit që smerr të ardhur. Po, e qartë, por për të ndalur pak tek politika që e kapet me drejtë, sepse aty është vendimarrja, ndikon në zgjedhje gjithë kjo para informale, gjithë ky pastrim parash, gjithë kjo që ndodh? Si e sheh, ndikon në zgjedhje? Si mund të ndikojë në zgjedhje? Si mund të ndikojë? Kjo ndikon nëse mund ta konkretizojmë në rastin e marrjes së lejeve të ndërtimit për ato biznese të cilat tashmë në një pjesë të madhe nuk janë më biznese të ndershme ndërtimi. Pra ndërtimi është deformuar si sektor, ka hyrë në një fazë shumë të zgjeruar në kuptimin e asaj çfarë ndodh, nuk ndërtohet më për të përballuar kërkesën e tregut, po ndërtohet për të pastruar atë që tham dhe ajo shprehet në ato çfarë ngelen bosh apo ato çfarë përdoren duke shfrytzuar të tendencën e vizitorëve që vinë në Shqipëri. Dhe natyrisht që duke marrë kompani të tilla punë, fonde publike apo leje ndërtimi, pasi janë të ndërthurura, natyrisht që ata ndikojnë mbi atë që kanë kontingjent, të mos harrojmë që ndërtimi pothuajse ka mbi 30% të fuqisë punëtore në vend. Ajo fuqi punëtore në formën si ndodh në Shqipëri tribale, natyrisht që ndikohet në votën e saj pasi lidhet ngushtësisht me mbijetesën ekonomike të secilit që punon. Nga ana tjetër ndikon duke krijuar oferta të caktuara, të mos harrojmë që financimi i partive është
problemi më i madh në momentin që ne s'kemi financim partisht, nuk kemi që kërkojmë të tjerëve transparencë të financimit të partive, dhe natyrisht fondet e hedhura ndikojnë në forma të ndryshme, qoftë në formën e marketingut, që bëhet nëpër media sociale apo nëpër televizione, të cilët secili që del përfaqëson interesat e dikujt, dhe këto vijnë para pikërisht në mënyrë informale, se momentin që ne do i dinim që këto para kalojnë përmjet llogarive bankare, do kuptonim dhe rolin e kujdo që del në televizion dhe mbron çështje që nuk mbrohen, apo edhe në përgjithësi atë se si mediat mbijetojnë në gjithë të treg kaq të vogël. Nga ana tjetër, është ndikimi direkt duke bler votat në ato zona ku informaliteti është shumë i lartë, pjesa e jetesës është shumë e vështirë dhe blerja e votës nuk është të thënë të blet thjesht dhe vetëm me para fizike, por duke bler dhe hallet e qytetarëve. Pra, ndërthurje gjithë këtyre që unë përmenda, duke mos qenë shtërus, ka dhe forma të tjera, natyrisht që ndikon dhe për sa kohë informaliteti do vazhdojë të ngelet kaq i lartë, humbet gjurmët për të identifikuar se si këto para shkojnë në politikë, pastrohen dhe aty në kuptimin e zgjedhjes atyre kandidatëve që duhen në simbiozën e krimit me politikën, dhe natyrisht ne kemi këtë sistem i cili pastaj na reflektohet në ligje të kapura, na reflektohet në vendimarrje që nuk përkojnë me interesat publike dhe shiten si të tilla, na reflektohet në sondazhe apo në momente të tilla që duket sikur pyetet populli dhe populli në fakt kërkon tjetër gjë dhe ne kemi matur këtë kur kemi pasur projekte për bashki të ndryshme dhe manipulohet i gjithë sistemi për të mbajtur në këmbë atë lloj ekonomie që nuk i vlen njerëzve, pra ekonomi gjithëpërfshirëse, po një ekonomi që mbështetet mbi ndërtimin, mbi ato sektorët e shërbimeve që pastrojnë para fuqishëm dhe ato njësoj si ndërtimi, jo vetëm call center apo po marr taksi, ajo kjo parat po shpërndajnë gjithandej. Aty ku ka një bum të tillë të aktiviteteve që nuk përkon me intensitetin e ekonomisë, natyrisht që aty pastrohen dhe para. Dhe kjo është të paktën me syrin e lirë, pastaj institucionet kanë shumë instrumente, siç përmenda. E kuptoj. Jo, pushteti dhe paraja janë të ndërlidhura me njëra tjetrën, por për të dalë pak tek një temë e cila thuaj se të gjithë po bisedojnë sot, me thënë të drejtën. Kam ndjekur me vëmendje dhjetra dhe dhjetra analistë, ekonomistë, tarifat e Donald Trumpit, 180-190 vendet botës, tarifa gjithandej. Pash Scott Bessent ishte tek Tucker Carlsoni, do rimëkëmi shtresën e mesme dhe të varfër amerikane, do industrializojmë Amerikën, pra thuaj se të njëjtat gjëra që thot Trumpi. Dëgjova Joseph Stiglitz, një ekonomist nobelist që ju e njihni, nuk e kuptoj çfarë po ndodh, tha. Në Britani thonë mori fund globalizmi. Çfarë po ndodh, për t'i dhënë pak kuptim si e shihni ju me syrin e një eksperti, çfarë po ndodh dhe për të ardhur pastaj tek Ballkani jon. Çfarë po ndodh në gjykimin tuaj? Janë nga të gjitha nga ato që përmendët ju, për arsye se secili me këndvështrimin e tij arrin të shpjegojnë prishjen e një statu quo-je globale. Kjo është pak po e sigurt. Pra ajo çfarë ishte sot globalizmi, ajo statu quo e lidhjeve tregtare, natyrisht që me vendosjen e tarifave, me atë ndikim gjeopolitik që ka Amerika në gjithë botën, për arsye se është një ndikim i fuqishëm, natyrisht që kërkon të shkundi tashmë jo vetëm 1, 2, 3, 5 vende të fuqishme ekonomike, por të shkundi gjithë ekonominë botërore duke i rivënë në lëvizje për të shërbyer tashmë një riformatimi të ri të sistemit ekonomik botëror. Kjo është në fakt diçka që do ta shikojmë në të ardhmen, pasi nuk mund të themi dot që vetëm pse Amerika vendosi tarifa, tashmë do të kemi një ndryshim, pasi kjo është një veprim i njanshëm i një shteti i cili vërtet ka ndikim, por edhe ndikimi i tij ka një kufi. Momentin që do shikojmë reagimet e Kinës, vuri Kina 34% tarifa, vuri Kina 34%. Do të kemi veprimet e dyta dhe të treta, pasi kuptohet tashmë diplomacia ekonomike është vënë në plan të dytë. Momenti që këto do kuptojnë se si po ndikojnë mbi elektoratet e tyre, pra mbi popullsinë, natyrisht aty do kuptojnë dhe se si bota po riformatohet. Një gjë është e sigurt që të gjitha këto që po ndodhin do të synojnë dhe po tentojnë të ndryshojnë rendin ekonomik që kemi, pasi të mos harrojmë nuk është thjesht një vendim i Trumpit për atë çfarë unë besoj, por është një vendim që lidh që nga kriza financiare të paktën më të fundit vitit 2008 që ndodhi në Amerikë dhe shkundi vërtet Amerikën dhe ka lënë shumë pasoja, edhe pse duket sikur ato u kaluan. Të mos harrojmë ato çfarë ka kaluar tregu kinez, ekonomia kineze me pasuritë e paluajtshme, me prishjen e shumë atyre bazave që kishte ajo dhe tashmë ekonomia kineze nuk po ecën më ashtu siç duhet. Pjesa e ndikimit rus i cili po kërkon të riformatohet si një shtet i dikurshëm, pjesa e Turqisë, pjesa e bashkimit evropian, pra të gjitha
ekonomitë botërore po përpiqen të rigjen veten. Kuptohet që Amerika ja lejon vetes të bëjë këtë lloj goditje, pasi kjo është një goditje ndaj ekonomive të ndryshme të botës, por do të marrë si goditje, se po merr edhe përgjigjen. Për shembull, SP500 kishte rënje 3.8, 4.5% në këto variabla kur po e kontrolloi atje. Jeremy Powell i Fedit tha që inflacioni, duhet shohim dhënat e inflacionit, por gjasat janë që mund të ketë rritje të inflacionit për të parë normat e interesit në krahun tjetër. Tani këtu në Shqipëri, duket sikur askush nuk është se ka ndonjë lloj problematike. Domethënë pse nuk ka një, po të shohësh të gjithë bëhen, të gjithë janë duke u marrë, çfarë ndodh, pse kjo taksë 20% për aluminin, 25% për çelikun, Kina, tregtia, xhepi. Tani këtu nuk duket se ka ndonjë debat shumë të madh. Na prek ajo tarifa 10% apo nuk na prek? Shikoj, prekja e parë është ajo që jepet në kronikat e lajmeve, të cilët kanë nxituar të marrin ata lloj prodhuesish kryesisht në agrobujqësi, të cilët kanë marrëdhënie direkte. Natyrisht që unë nuk them se preket eksporti, pasi ajo është një marrëveshje e fiksuar, edhe pse kostot do tentohet të ulen, pra ta mbajnë, se duke qenë se eksportuesit shqiptar janë të dobët dhe me një mbështetje shumë të vogël nga shteti, pasi kjo kërkon dhe një mbështetje nga shteti, nga qeveria që të ruaj pozitat e tij në tregun amerikan. Por në aspektin të themi e madh, makro të Shqipërisë, natyrisht që Shqipëria nuk preket direkt me Amerikën, se neve nuk kemi nivele të tilla tregtare me ta, qoftë dhe importet të tilla që ndikojnë në ekonominë e Shqipërisë. Pra preket pjesërisht, po për ata që preket, unë e kam shprehur edhe më përpara në momentin që dolën lajmet në televizion për tarifat ndaj Kanadas, ndaj Kinës edhe ndaj vendeve të tjera, që qeveria duhet të krijojë një skenar të tillë që si do të reflektojë qoftë në aspektin e përgjigjes direkte për atë çfarë do kenë eksportuesit shqiptar, por qoftë në momentin që ne do të impaktoheshim nga rritjet e çmimeve që do të na vinin nga partnerët tanë tregtar, pasi duke ju vendosur tarifa ekonomisë europiane, ajo do të detyrohet të rrisë çmimet e saj, pra për prodhuesit, për të përballuar jo thjesht Amerikën, por gjithë ekonominë, pasi vendimet nuk merren thjesht për një shtet. Moment që ajo rrit çmimet e saj të eksportit, natyrisht që ne kemi partnerë dhe rreth 70% e eksporteve ne i bëjmë nga pjesa europiane ose të lidhura, futu dhe Turqinë. Dhe ky është një ndikim indirekt, por ndikimi më i fuqishëm për ekonominë shqiptare. E kuptoj, por a mund të përfitojmë, po them një lloj skeme faktikisht. Sa mund të përfitojmë neve, do ishte mirë që neve të përfitonim ato lloj, nëse do ishim të organizuar. Në fakt ne nuk i përfitojmë dot, se jemi të organizuar, ato lloj të themi kostos të rritura që Europa tashmë pikërisht pra, në këtë pikë do doja të ndalesha. Kemi avantazh konkurencial këtu? Por nëse do ishim të përgatitur dhe të organizuar, nuk kam dëgjuar që ekonomia prodhuese shqiptare po marr thjesht fasonistët, që edhe ata janë në një cikël zinxhir, të ishin të tillë që të funksiononin si nën kontraktorë mbi kushtet e reja tregtare që tashmë po imponojnë tregut botëror. Në fakt, duhet të dilte qeveria me atë shpinë e biznesit që na nxorri para një viti, të mblidhte të bënte forume, edhe pse jemi në fushat zgjedhore, por kjo ka përtej asaj, për arsye se është një kërkesë imediate, edhe të gjithë prodhuesit që preken, qoftë ata agrobujqësor, zona të saktuara, duke i trajtuar një me një raste dhe të thërriste një kuvend të themi kombëtar, të tillë që të jepte edhe atë reflektimin, pasi kjo çështje nuk do duket në moment, tashmë po shikojmë vetëm pjesën e tarifave, po jep efekte zinxhir në pjesën e kostove për fuqinë punëtore, pjesën e lëndëve të para, pra futen në lojë dhe burimet natyrore të vendeve, të tilla që e Shqipëria të shfrytëzonte për t'i futur në atë pjesën e planeve si pjesë e zinxhirit të ri të qarkullimit. Në momentin që këto nuk bëhen, ose do ndodhin të diktuara nga politika afatshkurtra, ajo që ndodh rëndom, kuptohet që nuk kanë asnjë vlerë, pra si Europa shumë e organizuar se kaq dhe nuk ka nevojë t'i ofrohet një ofertë e momentit, ka nevojë për një qëndrueshmëri në atë çfarë kërkon, dhe e gjitha ngelet e përgjegjësia dhe serioziteti në tërësi politikës, se si do ditë ta përqafojë. Sheh seriozitet në këtë mes? Ja, unë besoj do humbasim si shans. Shikoni, a humbëm shansin në momentin që u tërhoqën shumë kompani europiane nga Kina dhe atëre përmendëm para 3-4 vitesh që shikoj kompanitë italiane, ato që kemi pranë ne apo kompani që ishin pranë Shqipërisë, në momentin që ato do të rriqen, ne ta shfrytëzojmë të si potencial që ne ta vendi i ndodhur në mënyrë televizjes, transportit të tjera, dhe në fakt nuk u shfrytëzuan.
E njëjta gjë do ndodhet tani pasi do një organizim kjo punë, nuk mund të bëhet thjesht me një qasje që po ndodh kjo gjë dhe si të bëhemi ne. Duhen ndërtuar skenare dhe duhen bërë analiza të mëdha. Këtu për këto lloj qasjesh ka pak interes dhe natyrshëm që ne nuk bëjmë dot analiza dhe qasje të tilla që t'i japin drejtim atyre të momentit, pra në një vend që pastron para dukshëm, ku paraja fizike është rritur, nuk është luks të flasësh pastaj për gjëra të tilla siç diskutuam pak më përpara. E qartë, zotë Gjokutaj, si gjithnjë kënaqësi biseda me ju. Ju përshëndes. Faleminderit.